Thotë shqiptari kam brapa një tradit komtare ka padajleku dhe dhune qindra vjeçare. Ndaj dhe eroj të odhekse të ri, nuk mund të përfytërojmë dryshe, vetë se të pajisur me këto vëti. Kënga populore nuk këkëndon mëndje lartëve, shpirt mirëve, zëmrë dhëmqurve, por në burë hakmarsin trimin e pamëshirëshëm, të dhunshëm dhe intrigantëm. Pra, është identik pamja që kemi sot. Ne kemi tre monumente për Azem Hajdarin Cubin, dhe nuk kemi një monument për tropoj flasht pakën, për Recep Krasniqi që ka hap shkollat e para Shkipën Kosovë. Ne e dim shumë mirë kush është Azem Hajdari. Ne e dim kush mirë kush është Cubat e tjerë. Ne kemi vonë emra rrugëve, emra rrugës dhe emra deri emra shkollës, emra kriminelës. Pra është një psikoz shqiptare që me tregon mungesë morali dhe civilizimi.